Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti për zilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit. Keni një ulla në plaka tuaja, ja sti ti bëni të shkëlqen vetëm me një truk. Që shtëpin ta keni jashtëzakonisht të pastër, shpesh përdorni detergjent të shtrenjta, të cilat mund të jenë shumë të rrezikshme. Një zbardhues të përkryer për fuga në mes plakave në banjo ose kuzhinës mund të përgatisni shumë shpejt dhe leht në shtëpi. Pas kësaj, plaka do të duken si të reja. Që plakat e keramikës dhe fugat të jenë të shkëlqyera, si kur në ditën e parë kur i keni vendosur, bëjeni këtë përzirje. 7 gota ujë ose 1.5 litër ujë, 1/2 e gotës sot buke, 1/3 e gotës lëng limoni, 1/4 e gotës uthull alkoli. Në 1.5 litër ujë tresni sodën. Shtoni lëngun e limonit dhe në fund, me nga dal shtoni uthullën. Prisni derisa të kalojë reaksioni kimik dhe përzirja juaj është e gatshme për t'u përdorur. Tani me brusha apo sfungjer fërkoni fugat në mes të plakave dhe do të shihni se si para syve tuaj, fugat bëhen të bardha, kurse plakat fitojnë një pamje të freskë dhe të re. Këto janë mënyrat më efikase për të pastruar plakat shpejt dhe shumë thjesht. Nëse keni plaka në dushin tuaj ose rreth vaskës tuaj, atëherë e dini se sa e vështirë është i mbash pastër ato. Kemi disa këshilla për ta bërë më të lehtë pastrimin e këtyre rripave midis plakave që duket sikur nuk do të pastrohen kurrë. Sod buke dhe uthull. Kombinojeni një përzirje me uthull dhe ujë 1:1 në një shishe lak. Sprucojeni në të gjithë plakën tuaj të dushit. Lëreni për rreth 5 minuta dhe pastaj pastrojeni me një furçë dhëmbësh të vjetër ose një furçë pastrimi. Shpëlani uthullën me ujë të ngrohtë dhe pastaj fërkoni dhe njëherë vijat midis plakave me sod buke. Krip, një tjetër mënyrë për të hequr qafe pa pastërtitë e vijave, midis plakave, është pastrimi tyre me anë të kripës. Fërkoni me një leckë të lagur për gjatë vijave me krip, lëreni gjatë gjithë natës dhe të nesërmen shpëlajni me ujë. Një sapun në formën e shkumës, mund të përdorni dhe një shampo, ndoshta është mënyra më e lehtë për të pastruar pa pastërtitë që krijohen. Mjafton t'i fërkoni me një sfungjer që lani enët dhe ato do të zhduken me një herë. Këto janë produktet naturale të pastrimit që nuk duhet të mungojnë në asnjë shtëpi. Solucionet e pastrimit që blejmë në dyqane janë të mbushura me toksina. Në fakt, sipas studimeve në një shtëpi, gjenden plot 62 lëndë kimike toksike, të cilat shkaktojnë astë, probleme të fertilitetit, çrregullime hormonale e të tjerë. E vërteta e hidhur është se njerëzit shpenzojnë shumë para të fituara me mund për të blerë produkte që sëmurin. Për fat të mirë ka shumë mënyra natyrale për të bërë vetë produkte të shëndetshme pastrimi. Për pastrim të përgjithshëm, këshillohet uthulla e bardhë pasi është ideale për të pastruar shtëpin nga myku dhe bakteret. Nëse e kombinoni me sod buke mund të përfitoni një solucion ideal për pastrim të përgjithshëm. Përzini gjysmë gote me uthull të bardhë, 2 lugë gjelle me sod bukë dhe 10 pika vaj esenciale limoni. Përzini së bashku në një shishe spërkatëse dhe pastroni me të. Pastrimi i plakave. Solucionet pastruese në market janë të mbushura me ndotës që shkaktojnë
kancer, por ju mund të lani plakat me një solucion më të shëndetshëm. Përzini gjysmën filxhani me sodë buke, pak sapun të lëngshëm, 5-10 pika vaj esencial lavande. Përzini së bashku dhe pastrojni plakat me sfonxher. Pastrimi i banjës. Përzini një luk çaj me sodë buke, një luk çaj me sapun të lëngshëm, gjysmë gote me uthull të bardhë, 2 gota me ujë të nxehtë dhe 30 pika vaj esencial limoni. Hidheni lëngun në një shishe spërkatëse dhe pastroni banjën me të. Pastrimi i dushit. Përdorni sasi të barabarta të uthullës së bardhë dhe larës të enëve dhe hidhni lëngun në një shishe spërkatëse. Me këtë solucion mund të pastroni rubinetin, plakën dhe kokën e dushit. Solucioni ka aromë të fortë ndaj udhëzohet që ta mbani dritaren hapur. Larja e xhamave. Përzini çerek filxhani me uthull të bardhë, gjysmë luge çaj me sapun të lëngshëm, 8 pika vaj esencial portokalli dhe 2 gota ujë. Përzini të gjithë përbërësit në një shishe spërkatëse dhe përdorini për të pastruar sipërfaqet e qelçta dhe dritaret. Kundër pluhurave, përzini 10 pika me vaj esencial limoni, 2 luk gjele me lëng limoni të freskët, 3-5 pika vaj ulliri dhe futini në një shishe spërkatëse. Përdorni lecka, pambuku për heqjen e pluhurave. Njollat e tapetit, buloni njollën plotësisht me sodë buke. Pas 10 minutash përthitheni me fshes korendi. Përzini një luk gjele me uthull të bardhë. Një luk gjele me larës enësh dhe 2 gota ujë. Përdorni një sfonxher për të fërkuar dhe pastruar njollën derisa ajo të zhduket. Heqja e njollave në pllakat e banjos. Përzini sodë buke dhe uthull molle dhe pastroni pllakat që janë veshur me një shtres pa pastërtie. Lëreni për disa minuta përzirjen derisa të veprojë dhe më pas pastroni me një leckë të thatë. Pastrimi i xhamave dhe pasqyrave. Shtoni një masë amoniak në 10 masa ujë dhe xhamat do të pastrohen lehtësisht. Nëse nuk mundeni të gjeni dot amoniak në pastruesin e xhamave, shtoni 2 lugë alkol dhe rezultatet do të jenë shumë më të mira. Pastrimi i tapeteve. Për të pastruar qelimin dhe për të larguar aromat e pakëndshme, spërkasni pak sodë buke dhe miell misri mbi tapet dhe lëreni për 15 minuta. Më pas, pastroni me fshes me korend. Kjo metodë do t'ju ndihmojë të hiqni pa pastërtitë dhe për të eliminuar aromat e pakëndshme në shtëpi. Pastrimi i parketit të drurit. Shtoni 1/4 filxhan uthull molle në 1 litër ujë dhe 2 shemeja do të shkëlqejë asnjëherë më parë. Pastrimi i furrës. Miksoni së bashku 1/2 gotë me ujë dhe 1 filxhan sodë buke. Përhapeni pastën në të gjithë sipërfaqen e sobës tuaj dhe lëreni që të veprojë për 15 minuta. Zonat më të pista shpëlajni me uthull molle. Gjithashtu, me anë të një limoni ju mund të pastroni frigoriferin tuaj. Dërrasa ku pritën perimet, për të dezinfektuar dhe pastruar dërrasën duhet ta spërkasni me krip dhe lëng limoni për 10 minuta dhe më pas shpëlajeni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!